Eu još foto ja par bebit që kemi Na kapi matë, shoku i Hagrid. Shumë gjëra ka ndodhë këto ditë. Romi, pas vështirësisë është më lehtë. Rina na fut në rrugën e duhur. Sot jemi javën e 10, është fiks për të bërë niftin. Romi në pritje. Ja, pra jemi duke pritur këtu në urgjens. Janë dhe tre veta tjerë dhe për moment nuk ka një. Këtë kjo është fotoja par e bebit që kemi. Doktoresha tha që në përgjithësi duket normal, okay, çdo gjë, por në rast se pastaj më fillon gjakteri dhe etj, duhet të vi në urgjencë të shtrihem në spital. Okay, po tentojmë dalim nga parkimi i spitalit. E thënë me fjalë të shkurtra, sot është e diel dhe është data 2 prill dhe jam 5 javshe e 6 ditë. Dhe u qova sot dhe kisha si dhimbje anësore, por nuk e kuptoja a ishte zorë trash apo ishte bebi andë një gjë, kështu që u drejtuam spital, gjdo spital privat është i mbyllur sot, mësak, janë të hapur, po s'ka një që të bëj eko. Feedbacku ishte mirë, por më duhet të pres një javë që të kem vizitën e parë tamam me mjekun tim, që është një turk që ju kam thënë. Atë kur gjëzojmë gishta që të shkoj gjithë gjithë në regullë, tani më duhet t'ikin shpi, do pushoj pak dhe më duhet punoj pak kompjuter, por të pak të ne hoqëm me stres. Ja ku është bebi, say hi! Mirë më gjesë! Hello, dhe nga unë, sot është data 11 prill dhe është dita e vizitës e parë zyrtare të shtatonis. Më në fund e erdhim është dukur si këtu një rrugëtim shumë i gjatë deri sot. Dhe duke qënë se takimin e kemi në 10 e gjysë dhe sot do i ki vonë në punë, jemi këtu për të bërë një mëngjes me Hagrid. Tham hajtë po dalim pak bashkë, me që këto kote fundit s'kemi bërë asgjë, mes organizimit të celebrimit dhe gjërave tjera, dhe fakti që unë nuk ndihem në formë, por për gjitha simptomat e tremëshit parë do t'ju tregoj pak më vonë të gjitha simptomat në bazë të javëve. Tani jemi duke pyetur ushqimin, sigurisht unë kam stomakun cop-cop, ka 2 javë që është kështu. Dhe jemi ullur këtu tek Bagolina në Aktash, afër njërës të pipave ku punoj. Dhe kështu, hej kripo në qesh, se po flasë me vetën, dhe vëthëm po flasë me ju. By the way, people, dhe tani kam shtuar 4 kile dhe duket fytyra ime si buçko. Sa po erdhi mëngjesi balkanik i Hagrid. Me marmelat, djath, ajvar, edhe krem djathi, sigurisht llokuma. Ndërkoh Hagrid po shion, shumë të mirë. Unë jam akoma duke pritur pjatën time. Erdi! One hour later. Sa po erdhim tek spitali amerikan, people. Edhe jemi më herët se ç'duhet, por tham vim një herë se ndoshta është mjeku dhe futemi para kohë. Hajtë, të takojmë njëherë këtë të famshim turk që u deshëm me prit 100.000 vjetë për një takim. Hajde. E kripo prejtë kërtu. Vetëm se ndodhi gjëja me që ditëshme. Na kapi matë shoku i Hagrid me grunë e ti që kanë arë dhe ato për të bërë një mesi. Edhe me zinë bajtë. Po ishin shumë Kontrol rutinë. Kontrol rutinë. Se vetëm ju e dini. Vetëm ju. Nuk ta dhe dinë dhe shojnë në maja, në prella, që shorë vidjen. Okej, po për momentin ato e dinë. Later. Raporti, jam këtu me Lilon. So, sepse pas vizitës nuk pata mundësi fare që të një update. Kipo,
rrinë me mua, është akoma pak pa qef. Ho ho, bukuroshi. Mi e lillo. Ullu këtu. Look what do we have! Shive lillo. Ha, lillo. Ha, shive, shive si të në bishtin. Ha, ha. Nuk hahet! Do bësh Big Brother! O qyqa, jo Big Brother. So, takimi par zyrtar, se kemi patur dhe ato jo zyrtarin, shkoj shumë mirë. Gjuam dhe rahet e zemrës, bebit. Nuk patë mundësi të gjironi. Ishte një dhomë tjetër private, brënda dhomës, dhe hekri kështë qëndruar jashta, por dhe gjonë të gjithë gjë. Edhe pse the next time mendoj që ti them që të futë edhe hekri, që të gjiroj pak. Kështu people, sot jemi happy, sepse përveç se vizita shkoj shumë mirë, parametrat ishin shumë mirë, edhe doktori na pëlqeu, doktori turk, përgjithsisht isha me shumë mrak, them drejtën, sepse ju dini që në rastin tim, unë kam hequr tiroiden, më emocionuam si unë si hekri, kur morën veshë çdo gjë ishte në rregull, se kuptoni tash stresi, lodhet, lodhja, meraku. Nuk është gjithmonë e lehtë bësh këtë. Nuk është gjithmonë e lehtë. Sa mjeku që duhet shkojmë mbas 2 javësh sërish të bëj një eko në javën e 9, që është dhe java pak më kritike. Dhe më pas duhet të vendos nëse dua të bëj niftin ose B-testin, përsa i përket sindromave të tjerë, dhe besoj që do optoj përsa i përket niftit, edhe pse kushton shumë, diku tek 600 euro, por mendojmë që është opcioni më i mirë. Kaq. Po e blet pak veten. Mirë pra. Dua të flas pak me ju për simptomat që kam patur deri sot, që është jam 7 javësh e një ditë. Dhe them drejtën, 2 javët e fundit ka qenë të vështira, sepse kam filluar të ndjej përzierje dhe sensacione të vjellurash. Nuk mund të hash shumë gjëra se ma shpifin, nuk kam ndjesi fare për t'i ngrënë. Besisht kam ngrënë vezë, djathë, bukë, gjëra oriz, gjëra të thata kryesisht. Dhe këto sigurisht më kanë krijuar pak probleme me stomakun, po s'kam ç'të bëj. Sepse gjithkohës kam pas këtë ndjesinë sikur isha duke vjell, sikur më përzihej më shumë aciditet, sikur të mbushet sikur të mbushet goja me pshtym. Përpara këtyre simptomave, pra në javën e 4 dhe të 5, më shumë kam patur dhimbje koke shumë të mdhaja dhe lodhje shumë të madhe. Lodhja vazhdon akoma, por le të themi që gjatë javës së 6 dhe të 7 më shumë kam bizotëruar kjo ndjesia e stomakut e keqe. Sidomos nuk e dija ashtë uri dhe kur kam stomakun bosh e ndjeja akoma dhe më shumë këtë gjë dhe ndonjëherë duhet më ngrënë vazhdimisht gjëra të vogla për të mbushur stomakun dhe që të mos ndihesh më ndjesin. Përveç se lodhja, dhimbjes kokës dhe ndjesisë që për të vjell, edhe pse nuk kam vjell asnjëherë, kryesisht kam qenë shumë e limituar tek ushqimet dhe kjo gjë më ka bezdisur. Kam filluar që nga momenti që kam mësuar që jam shtatzan që të selektoj dhe ushqimin dhe gjithashtu të laj perimet me sot buke. Në më tani do vazhdojmë të bëjmë gati, javës që vjen kemi kemi celebrimin. Duhet të dini që ne kishim vendosur që celebrimin ta bënim në maj ose në qershor në Shqipëri, në Tiranë, në një vënd pak më veror, më kështu që na përshtatje pak dhe më natyrën time dhe të hekrit, por duke qënë se, si që thash, nuk e prisa që të ngelja shtatzan me një herë, vendosëm që ta bënim më shpejt, sepse unë nuk doja që të kisha fustan, foto me fustan me bark, kisha dëshirë që tishim të dy elegantë. Kështu ka qenë gjithmonë dëshira ime, nuk të thot që ka ndonjë gjë të keqe nëse bëm foto ose dasem me bark kur jeshta xhan disa muaj më vonë, absolutisht është gjë shumë e bukur, por unë kisha dëshirë që fotot e celebrimit ti kisha pa bark dhe më pas të bëj foto me bark.
Por megjithatë, besoj që jemi me shumë fat dhe jam falënderuese që çdo gjë deri tani shkoi shumë mirë. Kur bën një ndërhyrje dhe kalon një fazë të jetës tënde siç e kam kaluar unë me tiroiden, gjithmonë mendon a do shkojë çdo gjë mirë, si do shkojnë gjërat, pavarësisht se kisha të folur me doktoreshën time dhe kisha folur me specialistët dhe çdo gjë më thonin që do jetë okay, por prapë si prapë ti në mendjen tënde ke atë frikën, do s'do truri jot kështu punon. Yeah people, un po iki. Do shihemi sërish ditët në vaji. Ju pos. Much later. People, sot jam 3 javsh. 5 ditë. Dhe nesër kemi ditën e drekës. Dhe jam smur. Siç e shihni. Jam pak në rakë të drejtën, por shpresoj që gjithë të shkojë mirë edhe me bebin. Javës që vjen të martën kemi një tjetër takim tek ginekologu. Ndoshta do shkoj që të hënën, varet sa smur do jem, nëse do më kaloj apo jo. Përgatitjet jam përgati, por kam 2 ditë që jam shtrirë në krevat dhe nuk po lëviz që të rikuperoj sa më shumë. Thanks for people. 3 days later. Sot është data 25. Okay. Dhe jam 9 javë e një ditë. Shumë gjëra ka ndodhur këtë ditë, kështu që ishte momenti që unë t'ju jepja pak updates gjatë drekës të shtunën për celebrimin e martesës. Më kishte filluar pak spotting, shumë pak. Dhe me njëherë e kuptova kur kam ardhur në shtëpi se gjatë drekës sinqerisht ishim aq të përqendruar tek njerëzit dhe që çdo gjë të shkonte mirë, saqë nuk e as në banjë kam qenë, kam ngrënë shumë pak. Kam pirë një limonadë dhe aq. Kur erdhëm në shtëpi vurare këtë gjë dhe saqë që të drejtohemi në spital. Dhe sigurisht i shkruajta ginekologut goksu, por edhe ishte shtunë dhe sinqerisht ishte fundjava e bajramit dhe më merrte të mendja që do ishte ja shtetit. Dhe kështu i thash nëse kishte ndonjë mjek tjetër, ginekolog tjetër, të paktën të bëja një eko dhe të shihja ku isha dhe pse po kisha këtë spotting. Mjeku nuk arriti dot më përgjigjej këtë herë sepse siç thash ishte ja shtetit. Dhe pavarësisht sa të shkuam në spital, imagjino, vetësisht kam hequr fustanin e bardhë me atë make-upin si qisha dhe kemi shkuar. Atje ishin infermieret, të cilat më sugjeruan të bëja disa injeksione, sepse thanë që ndonjëherë ndodh edhe kështu. Por unë sinqerisht nuk pranova pa bërë një eko për të parë se si ishte gjendja, nëse isha akoma shtatzan, nëse bebi kishte ndonjë problem etj. Infermiera foli me doktorin, i cili më pas ra dakord me kërkesat e mia dhe mori në telefon një nga kolegët e tij, i cili erdhi shumë shpejt. Dhe e gjithë kjo më bëri përshtypje për mirë. Për shërbimin, realisht, sepse këtu në Kosovë kam gjithmonë frikë kur ndodhin gjërat në fundjavë dhe nuk doja të shkoja sërish në shtetë, sa tje prisje shumë, nuk ishte mjek, nuk doja të shtrosha në spital si që bëjnë atje e kështu më radhë. Mjeku më vizitoj dhe me njëherë sa filloj të më bënd të ekon, më tha që bebi duket okej. Okay. Unë ndërkohë nuk po dëgjoja rrahje zemre dhe isha kështu, okay, nga e dinti, s'ka rrahje zemre për momentin. Por ndërkohë ai po maste për masat, po shite qarkullimin e gjakut në të gjithë bebin, në fund fare dolën rrahjet, spotting, gjakderdhja e vogël që kisha, më vinte për shkak të një hematome që më ishte krijuar. Por që për momentin nuk
bën të rrezik për bebin. Mjeku më tha që për shkak të lodhjes, punës, sigurisht kam qenë edhe me grip, sot jam më mirë, sepse është e martë, un kam që të shtunën këtë muhabet, imagjinoni si kam qenë këtë ditë. Do t'ja tregoj, kam qenë me inhalime, shikojeni këtu. Dhe më tha që do mbaj regjim shtrati një javë. Dhe gjithashtu duhet të bëhet disa injeksione, pra duhet marrë një lloj terapie që më ndihmon për mbrojtjen e shtatzanisë, si për suport e të tjerë. Ja, kjo ishte ekoja e radhës. Kam që të shtunën që jam në shtëpi. Sot sa po ktheva sepse bëra injeksionin e dytë, e bëra nga ana tjetër sepse një anë ishte bllokuar. Themi që nuk kanë qenë ditë lehta. Si gjithkohës thua, a jam mirë, a është bebi mirë, kam qenë shumë smurë me grip, me koll, me gjitha. Por që do mbetem pozitive, mjeku ishte pozitiv. Më desh gjithashtu të lajmëroja të punës. Ju dini që s'ja kam thënë për momentin asnjërit, asnjë nuk e din. Dhe u detyrova e thash, do kisha patur dëshirë t'ja komunikoja disa javë pak më vonë, sa të dilja nga ky tremurësh i parë. Anyway, kështu ndodhi dhe s'kisha çfarë të bëja tjetër. Tani jam në krevat, kaloj gjithë ditën këtu. Të premten kam injeksionin tjetër dhe mendoj të shkoj të bëj kontrollin tek mjeku im, që është kthyer te Goksu. Inshallah ja them mirë emrin o Zot. Unë dhe emrat. Duke qenë se një afix bën të shtunën, për të shtunën është pushim, nuk e di i gjej më. Gjithashtu e hëna do jetë një maj. Nuk e kisha menduar asë një herë që do më kishtë ndodhur dhe kjo gjë. Okej, nuk është një gjë shumë e rrezikshme dhe po shumë vetave ju ndodhë. Por nga ana tjetër po mundohem të ri e qetë. Opa, Romi. Qa verë të me ditu? Averi, pse thash averi, buna djoj. Shumë me hile, hekri e bërë djoj. Jo, ndullë spontan. Unë Dubai. Ti di që unë kam dhënë që dhe të vajzë. Po, zot. Po, mira se si përrim pra na i dha që... Ta mam, shikoje. Që dhu t'ju ka bëm box që si i ka duhet, pozicion. Opa. Romi, pas vështirësisë është më letë. Forca. One week later. Më në fund kam dalë pak dhe unë, pas 10 ditëve në shtëpi. Kemi... kemi ardhë, kemi nxjerrë pak rion këtu në Gërmi. Jo. Më pas do iki në spital, sot është e diel, por më duhet të bëj injekcionin e radhës. Përveç injekcioneve që bëj në spital, kam nisur dhe injekcionet për hollimin e gjakut. Ato janë pak të vështira, se du t'i bësh vetë. Dje bërë atë parin dhe sot kam të dytin, por doja dalim. Ndërkohë jo, po enjoy ditën, po vrapon si që mëndur. Se dhe i ka ngellur që kohës mbyllur në shpi. Nesër është e hënë dhe do jemi 10 javësh. Kam dhe 2 javë gjysë, me datë 19 maj, kam eko në radhës, uroj të shkoj të gjë mirë. Dhurata e parë për ne! Për? Për ne të tre, pra! Për ne tre, o 4? 4, sorry. Kështë të rojnë që e gjë gjë mirë? Ujë gjë, në, Rina na fut në rrugën e duhur. Se unë s'kam bler asgjë, ju e dini njërës. Morning people. U vërtej akoma me këtë kollën. So sot kemi takimin për të bërë njëftin.
Ju e dini që është ky testi që ka dalë në 5 vitet e fundit, besoj, 5-6 vitet e fundit, që nuk është invaziv dhe thjesht duke marrë gjakun të tregojnë se nëse bebi është në rregull, nëse ka ndonjë sindrom. Gjëja pozitive është që të tregojnë dhe gjinin e bebit para kohe, shumë para kohe. So, zakonisht kjo bëhet në javën e 10. Unë e kërkova doktorit që ta bëj, sepse ai më pat thënë që duhet zgjedh pak a shumë se cilat kisha dëshirë që të bëja. Dhe pavarësisht kostos lart, fillojnë diku tek 560 euro deri në 800 euro si test, mendua me hekrin që ta bëjmë. Sot jam pak e lodhur dhe më dhem pak koka, them drejtën. Por në përgjithësi jam më mirë se javën që kaloi. Sot jemi në javën e 10, është fiks për të bërë niftin. Dhe gjithashtu javët po kalojnë dhe uroj që të mbaroj sa më shpejt ky 3 mujor i parë. Dhe të kthehem si njëri të ha. Dhe ti nxoj se më kanë thënë që kthehen energjit, fillon dhe han. Etjer, okej. Okay. Për njëftin më kanë kërkuar një kartë identiteti dhe analizën e fundit që kam bërë tek spitali amerikan. Ja edhe erdhi serio nga xhiroja. Mbrëmë kemi lart dhe është bërë kështu fluffy, po u zhduk. S'është i lodhur se ka dalë ka breath mal mbrëm, kështu që. Mirë pra, erdhi dhe hekri dhe themi tikim. Hello hacker. Se në orën 8:30 mëngjesit kemi takim. Një nga gjëja që më ka bezdisur më shumë gjatë kësaj kohe, të drejtën për sa i përket injeksioneve që jam duke bërë, janë këto hollusit e gjakut që duhet i bëj vetë. Por jam mësuar tashmë dhe i bëj. Të dhëm pak aty ku i bën te barku. Nuk e dia do xhiroj ndonjë video duke i bërë, se nuk më duket shumë nice. Por që rëndësi ka që çdo gjë të shkojë të mirë. Këtu kam akoma lullet e dasmës. Këto ditë edhe duke qenë se kam qenë dhe smur, nuk kam arritur dhe të pastrej shpinë si që duhet. Sot jam zgjuar me një dhimbje koke të paparë. Gjithashtu, dje jam kthyer edhe në punë, me datë 1 maj, kam punuar vetëm 2-3 orë, duke qenë se ishte 1 maj dhe nuk është se punuam shumë. Dhe më në fundu ktheva edhe në punë, se unë jam mësuar të punoj gjatë gjithë kohës. Po është si se u lodha pak në përgjithësi nga dita, sigurisht, por isha happy që më në fundu ktheva. Okej, të rikisht këto më kanë shkruar, por të shohim. Do të vinë në marrën, hajtë kalim te. Do më komunikuan që do zbresit në marrën. Sot në Prishtinë, me që është 2 maj, po frynë si me qënë nëntorë. O, sot. People, ku bë? Tani do iki... Uff, që vra. Tani do iki në shpi. Në shpi më punë. Okej. Okay. 3 days later. Hello people, sot është data 5 maj. Unë me data kështu specifike, everything. Kemë mbaruar punën dhe sapo dola nga spitali amerikan, sepse bëra injeksionin e radhës të progesteronit që po bëj njërën 5 dit tashmë dhe të them drejtën këtë herë më dhëmbi në shpirt. Herë të tjera ose më ka dhëmë ka shumë, po nejse. Gjithashtu sot mëngjes kam bërë analizat e për sa i përket tiroidës, TSH-in dhe T4-ën. Dhe gjithashtu fola me doktorishën time Bajriolën, ja dërgova dhe më tha që momentalisht jam shumë mirë me vlerat. Dhe do ripërsëris analizat çdo 6 javë. Kështu që në javën e 16, do zoti arrijm deri në javën e 16, do bëj atë sërish analizat. Ndërkohë jam këtu me Hekrin, si jemi duke studiuar zonën këtu nga rruga A për apartamente. Hekri është super i përqendruar. Ju kemi thënë që jemi duke studiuar gjitha zonat në Prishtinë për të parë për të marrë një apartament dhe shpresojmë ta marrim sa më shpejt. Dhe kështu.
këtu jam duke I bërë të gjithë analizat për sa përket tiroides. Just then. Jemi drejtuar spitalit amerikan sepse sot people. Si na jam ndër kokës mi. Ah, pse çka? Sot people I bie të jetë kontrolli fundit I tremujorit parë. Jam 12 javë 4 ditë sot, next week 13 javë dhe pastaj mbaron tremujori I parë. Kështu që të shohim mbas lajmit të mirë që nifti na doli shumë mirë. Por nuk kam regjistruar, nuk kam biseduar akoma me ju për këtë gjë. Po edhe imagjino, edhe kur erdhi lajmi I niftit, një lloj sikur erdhi lajmi I shtatzanisë he kishte në Shqipëri. Anyway, rëndësi ka që doli shumë mirë. Por tani do shkojmë të shohim mirë si është situata. Teorikisht sot duhet ishte matur qafa e bebit për të parë për sindrom Down e të tjerë, por un kam bërë niftin, kështu që e kam përgjigjen që që të shkojmë njëre të shohim situationin si është ishala mjeku më thot që mos të bëjmë injekcionet se di po lutem kemi 3 javë people 3 javë që nuk bëjmë një kontrol dhe dje kam qenë në shumë angth erdhëm të vëndi people sa po zvritëm dosja me vete më me për dosje cigi dhe shkojmë shohim Rami në pritje Por në ka dështuar dhoma se si jemi të jo me ekran Të futësha të dhoma rëfimit Big brother